Sa i Jo, ke shpirtin është- këtij populli kanë pasën qef me të myt. Zhagër. O daj, dëgjov, o daj, në pak. Shi qa kopilash ja. 83 mandate i kanë dhonë qia ro. E vinë e shajin këtu, po kush ja dha? Kush ja dha? Po ato, Ha? po ato. Po, këto u shitën për 50.000 lekë, o daj. Po ata, e, kjo është e vërtetë për sot. Për 50.000 lekë e byll shimat ku shkun të kutijat. Po, E ata, vin- është e vërtetë. Vin, e më shajnë mu. Fiks. Po t'ju shifsha atë kurëv. Por shi, Fiks. sot kam e shku me bo fushat. O daj, për zotin e kena krejt që të djem të rrugës. E kena kanin. Rëp të shpisë në çdo lloj fisi, kena më të mirin e fisit se kena punu një. Kështu që do t'i marrë kësaj radhe, do t'ju lutem. Aman, ma bëni shitner. E ka për t'ja u shit se sa vota ka me bo. Vullnetar për Për socialistën. zotin- Kur a naj protest për socialistën, se do dal në terren, e mos dal qa i pari plasha. Po plaqa, Valla e daj. Valla e daj, po dole ti e probleme daj. për këtë zot ka me dal për socialistën, vdeksha sonte. Po dole ti daj. Vdeksha sonte për socialistën deri në zhavor. Partia Socialiste. Dalin e të shajnë edhe kur të mshajnë, të mshajnë mirë, o daj. Të mshajnë, Po, sa rrej, o kok. Po për kok ta leo vishës, po. Ah, Edhe ka me marrë minimumi 200 quna, që si njifni na për internet që kam për t'i pas mas veti. valla e Këto- daj për zotin. Unë po e go fond, unë mledhi, jap shpirtin aty, e me më thonë hajdut? Ja, i Ja. shin qa dadat më prill, po si jam që ashtu? Për zotin. e Po për di, kot ta lejos po s'dola plasha. Në terren. Valla i tuke drejtë daj për. Veç çuna gjaje, veç çuna gjaje, i kam një 30. Për 3 shok, 90. Një 200 shok, nuk kam nevojë në anë e motër. Qifsha rop si thu rop qim, të qifsha rop në pjell. Rofte di Rama. Po pra daj. Pa më zemër, o zemër, jepi kështu, vazhdo dhe i qik. Vazhdo dhe i qik. Ngreje kilin e makaronës 5 euro. Si ti t'ju shihet kurva, që mos të kena as me hongre, as makarona këto kopila. E di si thoj kësaj dhe ti. As makarona mos të kenë me hongre. Makarona. Si mos të kenë mundësi me ble as makarona, t'ju bjerë përthësh për makarona. Jam sha dhe dit, o daj. S'ke faj, për Mos jam sha, bre, daj, për shkak. Nuk bëj qefi kollaj. Për O, zotin vallaj. s'ke faj. Pasha zotin O s'ke daj, po faj. jam sha dhe dit, o daj, me të marrë djali me të thënë. Po. Po. Edhe e di për çfarë më vje keq Alex. Më vje keq daje se për tre palaço aty se digjen shumë e shumë e shumë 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 O që janë daj, tjerë që janë një gjo duhet daj. Shumë faleminderit për respektin, unë e vlerësoj se jeni djalë i dalëm, jeni djalë i vujtëm, e krejta. Nëse nesër Aleksi ka mbo një gabim dhe ti e shef gabimin, jo thot Rudi, mendoj unë. Po. Nëse nesër ja merr Rudit paketën e cigarës dhe është hap paketja, unë thom nuk është e hap me paketa daj, dhe ti e shef të hap me, dile thuj o vlla, më ofendo, më gjuko, bo qa dush, nuk e hap zanin e gojës. Po jo unë mendoj se ti ke hap paketën. Aty jo daj, s'ta lejoj për zotin. 80% unë kam pa në Instagram. I kam marrë dikuj Facebookun, mu me pa dhe në Facebook, tu më hedh videot na për Gjakov, na për Tetov, na për Dibër, na për Angli, tu bo festa, mas i vodhi lek, mbi se ka 200-300 mesazhe, po një mesazhi, or vlla, një mesazh pozitiv se kam gjetër.